Përshëndetje, mirë jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Sonte në orën 21, mbahet sesioni seanca jashtëzakonshme e Këshillit të Sigurimit e thirrur nga Serbia dhe që pason një vendim të Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e përdorimit të dinarit serb për transakcionet në cash. Kjo ka pasuar me aksionet të policisë të Kosovës për ndalimin e makinave apo fugonve që sillnin në Kosovë dinar cash dhe ka çuar në reagimet të komunitetit ndërkombëtar i cili kërkoi që të shtyhet ose të pezullohet ky vendim. Ndërkohë, kryeministri Kurti ofroi një periudhë tranzitore për zbatimin e vendimit, që është prej një muaj dhe në fakt vendimi vazhdon të mbetet në fuqi dhe vazhdon të zbatohet. Ne do të flasim për të gjitha këto me Visar Durishin, por para se të filloj bisedën me Visarin, do doja që të dëgjojmë një reagim që ka ardhur nga opozita, nga Partia Demokratike e Kosovës, më sakt nga Abelard Tahiri, kreu i grupit parlamentar të PDK-s, në lidhje me shkuarjen e kryeministrit Albin Kurti në seancën e Këshillit të Sigurimit. Ai thot se aleatët kanë kërkuar që kryeministri Kurti të mos shkonte në këtë seancë të Këshillit të Sigurimit. E ndjekim këtë sinkron dhe rikthehemi për të diskutuar gjëra gjatë për këtë temë me Visar Durishin. E vetë një asonës dhe knatësi e Sërbis është me ftu mbledhën e Këshillit Sigurimit për Kosovën, sepse ato në radhë parë për Kosovën fletun miku. Pra ata gjithmonë kanë qef me na po atu, ku fletun miku për Kosovën dhe pastaj për flasin për fatësuesit e institucioneve të Kosovës. Pra gjithmonë ata me synimin me degradu shtetin e Kosovës dhe pavarësinë e Kosovës, synojnë me pas unë mikun të pare. Dhe ne në të kalumen zbashku me partner tonë, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me ata partnerë që janë anëtarë të përhershëm të Këshillit të Sigurimit, siç është Britania e Madhe dhe Franca, jemi dakorduar që sa më ulët më përfaqësu Kosovën në atë nivel, sepse është un miku. Pra mundësisht mos më shku as ministri i jashtëm, as kryeministri, as presidenti, mirë po më shku ambasadori. Do të lidhem me Visar Durishin për të analizuar në thellësi këtë që po ndodh, gjëre gjatë në fakt. Visar, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit për ftesën. Atëherë, pyetja e parë shumë e drejtë për drejtë. Pse shkon sot kryeministri Albin Kurti për të marrë pjesë në këtë sesion të Këshillit të Sigurimit, të thirrur nga Serbia dhe në cilën do të flasë shefja e UNMIK-ut, pra për situatën në Kosovë? E kemi parë, Linda, që ditëve të fundit pas vendimit të BÇK-s për me ndalu dinarin sërb, që ka qenë iniciative qeverisë dhe guvernatori i ri i shtyr nga vendvendosja dhe të tjere zyrtare kanë shtyr për para këtë vendim. A është po që prej ambasadorëve si dhe më tyre të kujtit ka pas të presion vazhdushëm të qeverisë për me shtyr ekzekutimin. Kështu që shkurja tje mund të jetë kërkuar edhe prej faktorit ndërkombëtar për kundra që zotin Tahiri po fletë për të kaluar, pra si që ka qenë marveshja në ndërkombëtarës e përket të kaluarës, pra që Kosova përfaqësohet sa më ulët në nivel në këto forume, në këto forume më të rëndësishme ndërkombëtar, ndërsa kësa herë besoj që ka qenë kërkesë ndërkombëtare që Kosova përfaqësohet për shkak që kërkesa e Serbisë për këtë diskutim që me gjatë të jetë publikin, është kogja me arënta për Kosovën. Pra sa kemi parë në mediat sërbë, është që Vučić në këtë sesion do të insistoj që të ashtu narracionin për para që vendimet e fundit të qeverisë e Kosovës janë në fakt tendenca për letrejmi së pastrimet mjekë të Kosovës nga sërbë. Pra a i pritit që në këtë sesion të e konetoj edhe vendimin e heqës e dinarit, edhe vendimin për mbyllin e institucionë paralele, ilegale sërbe, si tendenë se qeverisë Kurti për t'i përzënë sërbet nga Kosova. E kuptoj, por le temi tradita për Këshillin e Sigurimit dhe përgjithsisht për OKB-n ka qenë që ka shkuar presidentja ose presidenti. Dhe ne kemi parë që të paktën në vitet e fundit, kemi parë gjithmonë zonjën Osmani që ka përfaqësuar Kosovën. Aq më tepër që edhe Serbia përfaqësohet në nivel presidenti. Pse nuk është kështu këtë herë? Këtë herë po them që prej të hanës, së dështajte, kemi parë që të hanën në mëngjes i kanë shkuar ambasadorët e Kuintit Kurtit për lidhur në vendimin për dy vendime, në fakt edhe për mbylljen e institucioneve paralele edhe për ndalimin e dinarit.
produkët që është një presion i ndërkombëtarëve që me që Serbia dihet hapazi që do ta ndjek narracionin e që këto vendime të qeverisë për ndalimin e institucioneve ilegale sërbe dhe dinarit i konotoj si presion i qeverisë Kosovës edhe ata si që pëjtë regjimit Kurti për kundër sërbe, ndërsa qeveria e Kosovës të pak në taket në nivel ku do të mund të spoko të diskutoj qështjen e Banjskës. Sepse kemi parë se qështja e Banjskës në forumin evropian thuisi tentohet që të minimizohet. Faktori, negociatorët evropian të në kohë të shikan ato komentet, jemi duke pritur hetimet për shtiteve veç e veç, nuk mund të japim tash komente, pra për shtatorit e rritash kanë karuar ca muaj dhe bëja në qëndrem të qartë, ndoshta në këbët kryeministri Kurti mund të qartë zi se ishte një agresion i shtetit sërë këndër një shtetit pavarë. E kuptoj, por ajo që të pak të mpritet të diskutohet sot, është thirrur, të rikujtojmë gjithmonë, që është thirrur me kërkesën e Serbisë, apo jo? Pra, pjesa që në shqetson është pjesa që edhe pole amerikane ka pranuar që kjo tjetë sesioni hapur, pra nuk është sesioni mbyllur, le ka pranuar, thirrën, pra pjesa që shqetson besoj edhe kosovarin në këtë rast është që amerikanët nuk kanë bërë kundërshtim kundër kësaj thirrje. Është vërtet shqetësuese kjo, a tregon një ndryshim të politikës amerikane pas veprimeve të njëanshme të zotit Kurti? Duket që ka ndryshim të qëndrimeve amerikane në Karshi Kosovës, për shkak se çështja e dinarit është all over again, sikur çështja e tabelave. Pra dhe për tabelat ka pas një paralajmërim që të mos bëhen tipëja fat dhe gjërat e tjera, dhe me gjithat Kurti vendosi që ta bënte vendimin dhe i po në krejt pasojat dalja e policve, prokurorve, gjykatësve, tjera. Dhe për dinarin ka pas një paralajmërim të njëjtë ndërkombëtarëve që të mos ngutët me këtë vendim, dhe Kurti me gjithat vendosi që ta bënte. Pra nëse me faktorin ndërkombëtarë, si do mos me palen amerikane që është partneri kryesor i Kosovës, bën lojra të vazhdushme të njëjta për çështje shumë teknike dhe ngrit në nivel politik, besoj që edhe për ta Karshi, sidomos ka të Karshi Rusisë dhe Kinës, bëhet goxha e vështirë mbrojtja e Kosovës. Pra Kurti edhe me gjëve ndërkombëtar po ja vështërson mundësinë që ta mbrojnë Kosovën Karshi Rusisë dhe Kinës. Dhe kjo nuk është gjest i cili ndihmon pozitës Kosovës, sidomos në raport me faktorin ndërkombëtar. E kuptoj. Visara, mund të themi kështu, do me thonë, ju më korrigjoni nëse e kam gabim. Fakti që Shtetet e Bashkuara pranojnë, njësoj si vendet e tjera që janë le temi shumë të afërta me Serbinë, që të mbahet një seancë e jashtëzakonshme e Këshillit të Sigurimit për Kosovën, e thirrur nga Serbia, me çështje specifike që do të shtrohen po nga Serbia, në cilën Vučić do të bëjë një rezume të asaj që ai e quan përpjekje të qeverisë Kurti për spastrim etnik të serbëve në Kosovë. A do të thotë që ky qëndrim amerikan, pra që për të qenë real, do me thë nuk është se po mbron politikën e qeverisë Kurti, a do thotë se ky qëndrim amerikan është një nga shenjat e para të masave që Shtetet e Bashkuara po tregojnë konkretisht, duke zbatuar atë që kanë thënë, se me këto lloj qëndrimesh të qeverisë Kurti bëhet gjithmonë më e vështirë për ta, për të qenë aleati i Kosovës, për të qenë avokati më saktë i Kosovës në arenën ndërkombëtare. A është kjo një shenjë qartë praktike që e shohim? Shenja më e qartë praktikë është pra kjo fakti që në këtë sesion të Këshillit të Sigurimit, Amerikanë nuk kanë kundërshtuar që tjetë publike. Dhe fakti që nuk do të tjetë publike do të shkruar në transkriptet e Këshillit të Sigurimit që me gjithatë kundër Kosovës, 24 vjetë mas luftës, ka një denoncim të kundërt. Pra, të rison 24 vite më herët ne kemi qenë viktimë, tash Serbia publikisht po na denoncon si agresor kundër minoritetit sërbë. Dhe Amerikanët po e lejuën këtë gjithë që të ndodhë. Dhe është shenjë qartë që është letëtejmë i hapën si një hapëmarje e polis Amerikane ndaj qeverisë Kurti, edhe pse tash po e pësojmë gjithë Kosovartë, po është kundër qeverisë Kurti, për mos koordinim. Pra qështja e dinarit
të bëhemi të sinqertë, është çështje goxha teknike, edhe qeverit e kaluar nuk është që nuk e kanë ditë që është keq, po që të gjitha janë ruajtur në nivelin që këto çështje shumë teknike të mos kalojnë në çështje politike dhe të mos i japin argument Serbisë që të akuzojë për sfastrim etnik. Çështja e dinarit, për të kthehemi në Kosovë, përdoren edhe valuta tjera. Në Kosovë nëse ke dollar, ti mund të shmejë ndërru me pagu me dollar, franka e tjera e tjera. Dhe ky vendim po mirret kundër dinarit. Dhe qysh do prapo e përmeni këtu jo që si argument ndaj Serbisë, po Serbia do ta përdorë sonte këtë argument që në Kosovë përdoret dollari, franko dhe valutat e tjera dhe pse duhet BÇK-ja të mirret ekskluzivisht me njërin nga valutat e huaja. Përdoret edhe leku. Përdoret edhe në Shqipëri edhe leku edhe euro. Pra nuk është një situatë që veç në Kosovë po ndodh. Në Shqipëri, në Kosovë kur vim e kemi në çdo restorant faturën me dy opsione, me pagu me euro ose me lek. E kështu që mendoj që kurti në vazhdimësi çështje shumë teknike, po i ngrit në debat politik. Nuk është që qeveritë e kaluara as që kanë qenë pro-sërbe, e as që kanë qenë të paldijshme sa i përket këtyre çështje, po gjithherë janë ruajtur që çështjet shumë teknike të mos i vlojnë argument politik Serbisë. Kurti po e bën këtë gabim. Është qartë. Pyetja që bëjmë, unë do të vazhdoj ta bëj dhe e kemi diskutuar edhe bashkë. Pyetja më naive, por njëkohësisht më e drejtë në kështu raste është pse zoti Kurti e bën? Pse, çfarë fiton prej kësaj? Dhe se që Kosova humbet dhe vihet në një pozicion jashtëzakonisht të vështirë, duke rrezikuar marrëdhënie me aleatët e saj më të mëdhenj, po i afrohemi ditës së pavarësisë. Janë ata pikërisht që e çuan Kosovën drejt pavarësisë, që e mbështetën dhe patin një shpallje të koordinuar të pavarësisë. Çfarë fiton Albin Kurti? Pse e bën? Tashmë Linda është më se e dukshme dhe e provuar që Kurti nuk është asgjë më shumë se sa një politikan i zakonshëm i Ballkanit. Dhe politikanët e zakonshëm të Ballkanit e kanë vetëm një interes, mbajtjen e pushtetit dhe ruajtjen e votës. Krejt vendimet që janë çështje teknike e që po interpretohen pastaj prej Serbisë si çështje po ngritën në debat politik, te kosovari dhoi një shenjë që Albin Kurti qenë ka ai kryeministri që na ka munguar deri tash që të vendosim drejtësi në raport me Serb. Pra e dim që në raport me Serb edhe faktori ndërkombëtar ka dështuar. Kosovë ki 16.000 viktima, ki 21.000 migrant të dhunuara, dhe ke në gjykatën e Hagës për në ICTV që ka qenë për Jugoslavin, zero denime për gratë dhe nëmuarme. Dhe krahasimi asoj që ka sot bën Kurti është që mungesa e denimit të kriminalve të luftës që janë sërb, ta përkthej në një loj përdorimit të aparatit shtetëror kunder kriminalve sërb, sepse disa për e tyre normal, edhe ato zyrat që në bëjë, kanë qenë zyra ilegale, kanë vepru kundër pushtetit të Kosovës e tjera tjera, dhe gjitha këtu dhe t'i përkthehen në vota. Pra qytetari i zakonshëm kosovar, Albin Kurti në shesi atë kryeministrin e munguar për të vendosur drejtësinë që ka të dështuar faktorin ndërkombëtar. Rrjedhin është për me shkurtu përgjigjen, i bjen që gjitha këto veprime që Albin Kurti po i merë, janë veç veprime populiste që në fushatën e arshme, jam gojëj sigur që sloganët edhe klipët që do të transmitohen në rrjetet sociale dhe në televizion do të jenë kështu. Kush e ndaloi dinarin, kush i mbylli zyrat ilegale sërbe, kush i arrestoi kriminalet në veri dhe do të jetë fotografia e Albin Kurtit. Pra ajo është përgatitur material. E kuptoj, por, Visar, ndjese po ndërpres, por në të njëtën ko, do tjenë edhe sloganet, kush e futi Kosovën në sankcione, kush i acaroi edhe i përkejsoj, aj sa nuk ishte parë në njerë, mardhënjet me aleatët më të mdhej ndërkomtar, kush i dëmtoj, ka shumë mardhënjet me shtetit e bashkuara, kush po e rezikon vetë Kosovën, vetë shtetin e Kosovës, a mendojnë që do tjenë dhe këto, do t'jenë edhe janë fakt kundër argumenta që janë ditën për diell, apo jo? Janë absolutisht, po kush do t'i bëjë këto argumente, realisht do t'a humbë betejën, sepse një kosovar i zhgënjur me mungesë të drejtësisë për krimet e luftës në Kosovë, pak se do t'i dëgjoj sloganet ku flitet për sanksione, sepse
Votusi zakonshëm i kupton mesazhet bardhëzelëve, vetë vendosja e tyre këtu sepse ai përdor rrjetet sociale që në kohë gjatë, ndërsa partitë e tjera tash kanë filluar me rrjetet sociale dhe mesazhet e tyre do të jenë goxhat komplikuar. Nëse ti e bën një mesazh politik që kush i mbyll dhe kush e ndaloi dinarin Kosovë, është mesazh bardhëze, është e butë. Ndërsa nëse e bën kush e shkaktoi sankcionet e BE-s, është me shumë ngjyra dhe votuesi kosovar ka probleme e kuptuar për këtë gjë sepse nuk është më bardhëze. Mendoj që kauza e Albin Kurtit që çështje teknike, prapë e them, që shndrojnë në çështje politike, është vetëm për fushatën e ashme. Është duke përgatitur material që në fushatën e ashme t'i ketë klipe virale. E kuptoj, e kuptoj. Visar Duriqi, faleminderit shumë që ishe me ne sot. Faleminderit shumë vërtet. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Mishtemi isha me Visar Duriqin nga Insider, gazetar investigativ, dhe thelbi i të gjitha saj që diskutua më seansa e këshillit të sigurimit që fillon sonte në orën 21, një seansa e jashtëzakonshme e thirrur nga Serbia, por për të cilin Shtetet e Bashkuara nuk kanë kundërshtuar që ajo të mos mbaje e hapur. Është me shumë rëndësi për seancat e Këshillit të Sigurimit nëse mbahet e mbyllur ose e hapur. Seancat e hapura janë ato që mbahen shënim dhe për herë të parë do të kemi akuzat e Serbisë të mbajtura shënim ndaj Kosovës. Rikujtojmë që presidenti Serb Vučić do të ketë një rezume, do të ketë një fjalë të tij në Këshillin e Sigurimit dhe ku ai pritet të flasë, siç edhe është raportuar nga mediat në Serbi, për atë që Beogradi e quan përpjekje sistematike të qeverisë Kurti për spastrim etnik. Dhe gjithashtu kemi të konfirmuar që kryeministri Albin Kurti bashkë me zëvendës kryeministren dhe ministren e jashtme Donika Gërvalla do të jetë në New York dhe do të marrë pjesë në këtë seancë të jashtëzakonshme pavarësisht nga këshillat e aleatëve ndërkombëtar që Kosova në këto seanca të mos përfaqësohet në nivel të lartë. Ndërkohë kemi ndërkohë kryeministrin Edi Rama, i cili vazhdon të jetë në Luksemburg. Kemi kryeministrin Rama, i cili ndodhet në Luksemburg dhe ku po flitet për rolin e institucioneve financiare në procesin e integrimit. Ne mund të hedhim hapat jashtëzakonshme përmes teknologjisë. Mendoj që kjo për ne na jep dyer shumë të hapura, qoftë nga ana e Bergjit, e Bankës Investimeve dhe natyrisht edhe nga BE-ja, për të mbështetur transformimin ton përmes teknologjisë, përmes digitales, përmes inteligjencës artificiale. Sigurisht na duhet të bëjmë pjesën ton, na duhet të bëjmë maksimumin, sepse ashtu siç nusja jon e dashur e ardhshme na ka thënë, varet nga ju, pra varet nga ne. Asgjë nuk vjen e mirëqen, përveç se nëse sulmohesh nga ndonjë super fuqi dhe pastaj ju krijon mëshirë dhe ata të fusin brenda pa plotësuar kushtet. Por në qoftë se nuk të sulmon njëri, atëherë të duhet të mbushësh, të plotësosh të gjitha ato kutitë. Ndaj shpresoj që do të vazhdojmë të kemi durim e të kemi vullnetin e mirë. Sinqerisht, nuk po kërkoj një integrim të shpejt e të pa bazuar në merit, sepse do të ishte njësoj si të merje lejen e drejtimit të automjetit pa ditur se si t'i japësh. Dhe kjo nuk do të ishte në të mirë të vendit. Kështu që pres ustimin e plot të mbushur me naturisht edhe situata neurotike duke pasur parasysh Bruxellin, por është diçka që duhet ta bëjmë, duhet ta bëjmë për vete, nuk është për Bruxellin, nuk është për Parisin, nuk është për Berlinin, por është për ne. BE-ja është një forcë shtytëse për të ndërtuar një shtet demokratik. Dhe kjo është diçka që nuk do të ndoste
Kur, në një rajon, si i joni, ku shteti i vetëm që pam ishte perandoria Osmane dhe ne ishim pika më periferike. Dhe pastaj pam disa variante shteti që ishin nga shiu në breshër, nga fashist në nazist, në komunist, por asnjë institucion që do të bënte dallimin. Kështu që na duhet të numrojmë bekimet që na duhet që të merremi me BE-n, dhe sa herë që të zemrohemi me BE-n, se është e pamundur që të mos zemrohesh, të mos harrojmë se kjo është ajo çka kemi dhe asgjë tjetër nuk do ta zëvendësoj. Kështu që është martesë, nuk është e përsosur, por është ajo çka kemi. Faleminderit, faleminderit kryeministër, faleminderit për analogjitë tuaja plot ngjyrime, do të vijoj me metaforën. Po shkojmë nga një vend që është në proces martese te një vend i cili është martuar me sukses që shpreh 3 viteve. Zoti Vučić, fjala është për ju. Faleminderit, unë përfaqësoj vendin e fundit që është antarësuar në Bashkimin Evropian dhe i fundit që është bashkuar me Eurozonën. Kështu që kemi përvoja më të rishta nga gjitha vendet. Pra, naturisht, edhe pse kemi 11 vjet në PE, pra, u shpërko, po kur unë... Kemi qënë me kryeministrin Edi Rama, i cili po flet nga Luksemburgu, dhe ku ka theksuar se ne kërkojmë që të hymë në Bashkimin Evropian, sigurisht me merita, pra nuk po kërkojmë diçka që nuk e meritojmë. Dhe në fund të Balkan Update-it për sot, ka pasur një qëndrim shumë të ashpërt i kryeministrit Ramush Haradinaj në lidhje me politikat e kryeministrit Kurti. Ai thot se ato i shërbejnë agendave ruse dhe serbe. Unë nuk menej që ka të bëjfare me shqiptate mashenis, Albini, së ka shku me një muni kra, hasë smuje do pësona Lea Medin, sa i është vërtet një politikan sërios, edhe është kryushin i vlerët të rejë, zbashku me gjithë tjertë për shqiptatë Maqedoni, ajo ka shkonë vetëm me i hapë dyrët Serbisë në kërkesa tjo legitime ndaj nesë, e pastaj me naushur shpinë këtë aleatë tonë, me thonë, po, do të mjepë Kosova, se kryeministri juj, edhe masit shko Kurti, kanë me naushur kryeministri juj, ka shku ka bo fushatë në shtetet qinje, është rëzikë që ka bëvanë. Kjo është agenda serve, si të kërkon Cfesla, me shkun kërshevë është agenda ruse, është agenda tyre. Të stabilizimi majstonis, porësit për mos besim dërëtnik, ndërhyre për ishtitin shtet e kryministrat për fushata, që dikur ndërhyre dhe vëqisje e tjetë u kry. Ja legitimon të vëqisit me shkun Kumanov, të sept atje, ja legitimon vëqisit me shkun Malzi të sept e vetë, tje ka e prish Balkanit. Kurti është i Kurdisën, pra, njena kanë sjellë këtë njeri i të Kurdisën, me në vënu prej antarësimit NATO. Dhe një lajmë i fundit në vjen pikërisht nga Prishtina, aty ku është konfirmuar nga ambasadori Amerikan Huvenier, se zyrtari i lartë Amerikan nën sekretari shtetit për çështjet e Evropës dhe Euroazis, O'Brien, ka folur, ka telefonuar kryeministrin Albin Kurti në lidhje me çështjen e dinarit. Kjo bisedë sigurisht nuk ka pasur asnjë njoftim apo konfirmim nga qeveria e Kosovës. Dhe këtu e mbyllim edhe Balkan Update për sot, ne do të shihemi përsëri nesër. Deri atëherë ju lëmë në shoqërinë e programacionit të ABC News. Vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën ton abcnews.al. Vazhdo të shihemi përsëri nesër, deri atëherë mirupafshim.